fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Baku, Baku, Bakugan. Teknikat Bakugan. Nuk ka rëndësi sa kish mund të shkojnë gjërat ta thuma. Është shumë e pasjellshme, ajo që e shohur më shumë se rrugën. Ti, më fal, ishte faji. Po mos u shqetëso. Ti ke më të mirë në Bakugan dozës këtu ta thuma. Vërtet je u mësuesa Rubaru? Aha. Do të tregoj historinë se si e mora dragonin tim. Ja, ku po filloj? Unë do bas me Bakuganin tim! A? Ti more i paft! Ti nuk e arritur as një letër porte deri tani! Ti po bësh keq edhe më keq! Si mund të arrosh një gjë të tillë, Harubaru? Bakugani yt lidhet me ndjenjat e tua dhe lëvizjet trupore gjithashtu. Ti duhet ta trajtosh Bakuganin tënd si shokun tënd të ngushtë. Ti duhet të mësosh se si të dëgjosh zërin e Bakuganit tënd. Kur ti të mësosh se si të punosh me Bakuganin tënd, atëherë ti do të zgjosh fuqitë të vërteta dhe kështu vazhdon rrugtimi yt me Bakuganin. E kuptove? Ça? Wow! Se i bukë i Bakugani! La fëmi mizerje! A i është Thesari Dojos, dragoj zjart! Wow, a ti e dragoj? Apo jo? Bashk me shkatrusin Muni Kisi i përket një bashkësie të pakëmbysh me Bakuganësh. Kushdo që përdor dragoj në flakt, fitoren do t'a ketë të garantuar. He, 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 si me ndonë të me japësh mua këtë Bakugan? Mund t'a marrësh, dragoj është pothuaj se i yti. Seriozisht e ke? Por ama kam një kusht. Çfarë kushti? Ti duhet të kalosh sfidën e fronit goditës Bakugan. Objektivi i betejës është të bësh një goditje të plotë në Bakuganin që qëndron në fush betejë. Ky është kushti. Goditje të plotë. Ti duhet të nxjerrësh jashtë letrës së portës Bakuganin e kundërshtarit tënd, duke përdorur të gjitha teknikat e tua të plota të Bakuganit. Wow! Nëse dështon, ti duhet të ma kthesh mua, dragojnë. O, qëfar the? Të i kufet besimi? O, unë du të ndalë në banë, sepse dragu është rëndësishëm për mua. Shko për para, dragua! A, o, i, o, u. E, nuk po funksionon. Nuk kam asë mundësi që të qëlloj si të duhet. O, o. Wow, pra kështu dukesh si në pamje, fa, sa e mrekullueshme, në rregull pra. Unë do të praktikoj më shumë. Sot kemi për të filluar me sfidën e fronit goditës Bakugan. Okej, mister. A nuk është gjithë ajo rrugë shumë distante nga këtu? Ti bën mirë të përdorësh dragoj në këtë sfidë të vështirë. Dhe pastaj, çfarë rëndësie ka nëse dorëzohesh që tani? Në asnjë mënyrë, jam përpjekur shumë për të arritur këtu. Le të shkojmë! Sekunder, sekunçmi! As pak mirë, dalej së rëtulluari. Këder do të shënoj! Dhesh më duhet të japë më shumë fushi! Wow! Dragua! Ula, Tani e kuptova. Duhet të kaloj limitet të goditjes që të fitoj. Po e intensive. Kjo është mundësia e fundit. Unë duhet të mësoj që do të dëgjoj një të dragoj. Nëse dua ta përfundoj këtë sfidë me sukses, me kaq nuk do të jetë mjaftueshëm pas kësaj sfide. Unë do të jap më të mirë këtë dragoj. Në këto goditje të fortë, të lutem pranoje thirrjen time, dragua. Tani u të konsideroj si partnerin në betej! Wow! Ki po bërë! Ako ma jo, ne ende nuk e kemi parë nësa i ka bërë një goditje të plot! Kam besim të ti, dragua!
Wow! Dragoi qëndron, Arubaru Hinode ja doli në të sfidë. Ja dola, fara, unë ja dola me të vërtetë. Ti ishe në gjendje të transmetoje ndjenjat e tua në shenjën tënde të kishtit, fiks në kohën e duhur. Në këtë mënyrë ti ishe i Zotit të bëjë një goditje të mirë. Mjeshtër Shimo, nga e dinit ju që Arubaru ishte i duhuri për Dragoin? Nuk isha unë. Faktikisht, Dragoi e zgjodhi vet Arubarun. Ne ja dolëm!